Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër shpallën në kërkim shtetasin MP, 44 vjeç, banues në Shkodër, pasi ka kallëzuar bashkëshortja e tij, 35 vjeçare, e pajisur me urdhër mbrojtje se 44 vjeçari ka ushtruar dhunë psikologjike ndaj saj. Gjithashtu, specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër kanë referuar materiale në prokurori, ku ka nisur procedimi në gjendje të lirë për shtetasit. FO, 63 vjeç, banues në fshatin Juban, pasi u konstatua se kishte kryer punime ndërtimi pa leje. AH, 33 vjeç, banues në fshatin Vukatan, pasi ka kallëzuar një shtetase 37 vjeçës e 33 vjeçari, e ka fyer dhe shqetësuar nëpërmjet celularit. Specialistët e sektorit për hetimin e narkotikëve kanë referuar materiale në prokurori, ku ka filluar procedimi në gjendje të lirë për shtetasin KQ, 22 vjeç, banues në Durrës, pasi gjatë kontrollit fizik shërbimet e policisë gjetën një sasi lëndë të dyshuar narkotike kanabis, e cila u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Shërbimet e policisë kufitare të PKK Hanihotit kanë referuar materiale në prokurori, ku ka nisur procedimi në gjendje të lirë për shtetasin AH, 52 vjeç, banues në Shkodër, për veprën penale, veprime që lehtësojnë trafikimin, pasi dyshohet se në cilësinë e administratorit të një kompanie në Shkodër i ka ofruar kurse dhe dokumente shtetasit AS, 22 vjeç, nga Afganistani, i cili është pajisur me vizë pune false. Specialistët e sektorit të policisë rrugore kanë referuar materiale në prokurori për vlerësim, pasi dje në aksin rrugor Shkodër Velipoj, shtetasi PM, 66 vjeç, duke drejtuar motomjetin, ka humbur kontrollin dhe është rrëzuar. Ai po merr mjekime në Spitalin Rajonal Shkodër dhe është jashtë rrezikut për jetën. Gjithashtu, specialistët e sektorit të policisë rrugore kanë referuar materiale në prokurori, ku ka nisur procedimi penal për shtetasin KG, 24 vjeç, banues në Dobraç, EK, 18 vjeç, banues në Shkodër dhe një 16 vjeçar, pasi u konstatuan duke drejtuar motomjetet pa leje drejtimi. Materialet procedurale janë referuar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme.